Ta thonë drejtën, tash do të ndoshta me po pas një farë korelacionin mes shkrije. Ose shkrije, ose mes këtyre vendeve, kom fjaleve. Maqedonie, Shqipërie, Serbi, rajoni, të këtonë përgjithsi. Me pa ku gjindin, po mësa e di është ta numër kemi hiperbolik. Edhe bëndoj që është një numër shumë astronomik edhe ai numër është ndo këtë shkon vetëm kërës të popullit. Taksa qytetarve? Taksa qytetarve, shpenzimet enorme, telefonat ku ndëgjoj në përfaqet internetit për çdo ditë për shembull 700-800 euro që bundoket janë ato vetëm luks, shëtitjet e ndryshme tjera tjera. Unë mendoj që pa tjetër du të më ra se na jem taksa pagus. Edhe në qëfë se jonë jem taksa pagus, unë edhe kërkoj edhe, ose për atë vot që e këmë dhonë, kërkoj edhe përgjithsi. Gjithë dhe njoni du të më kërku përgjithsi për ato që banë, për veprimet, për sankcionimet, për mos veprimet, e kejtë këto hynë kader sankcionet. Po të na mjerisht, po bonë, mos i po bonë, shkon, ngritet edhe nuk realizohet asgjë. Unë mendoj që gjithsesi, se një shembull till negativ, nuk ka asë në Evropë, po asë në botë, e për skeqë i s'ka nëvojna për medual bajraktar të partë, po për së njëri mundësisht, është që ashtë të shtojë, te për ta edhe që efektiviteti është zero i tyne, të përdojnë s'ka aktive kurgja, s'ka produktive kurgja, edhe nga gjithë kënë numër i ministrive, të që gjithë se si do të mos buglu ajë numër. Konsideroj që po, për faktin se i kemi 2 apo 3 ministri cilat e kryen njëjtën punë, dhe shtimi i numrit ministrive me këtë organizimin qeverisë të fundit konsideroj që i panevojshëm. A është barë për buxhetin kjo? Sigurisht, normalisht, sigurisht. E pa diskutueshme. Duhet më reduktu sepse ne jemi një vend i vogël, një vend i pazhvilluar, një buxhet i varfër. I kështu që ministrit e shumëta 22 jenë te për të mdoje edhe është një kostë shumë e lorë edhe nga të rrënë kompetencat në dëmës veti. Unë, si pas mendimit, 12 ministri këshën mjaftuar. Nishë mënyrë efikase me punuar, këshën mjaftuar. Disa ministri kështu që në kodët një ministri, më ishën fuzionu, ishën shkrinjën me një ministri. Edhe këshën mjaftuar, veç duhet me shku nga efikasitetet dhe me një kostë shumë të tullë.